tarifen e natës ose tarifen e ulët rreth 6 cent dhe tarifen e lartë ose tarifen e ditës që është rreth 12 cent. Vendimi i fundit nga ZRE për ngritjen e tarifave të energjisë elektrike i bëri ta nisin një kauz të përbashkët. Tri partitë opozitare në parlament, PDK, LDK dhe AK, i u drejtuan veçmas medjeve për të konsideruar jo të duhur një vendim të tillë. Ndonëse doli vet i treti para medjeve nga LDK foli vetëm Abdi Xhiku, i cili post të tjera është paralajmëroi përpjekje për shkarkimin e bordit të ZRE-s. Do të kërkojmë edhe shkarkimin e bordit të ZRE-s, të vendosur nga qeveria Kurdi, që përgjatë gjithë kësaj kohë kanë treguar jo kompetencë të plotë. Do të kërkojmë edhe mbajtjen përgjegjës të zyrtarëve qeveritarë, që në kohën kur vendet e rajonit merreshin me krizë, netit kanë injoruar krizën energjetike në Kosovë, prandaj edhe njëherë po themi veprimin tonë kemi institucional, parlamentar dhe jashtë institucional brenda institucioneve kushtetuese të Kosovës. Për shefin e grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri, ndër të tjera, është skandaloze kjo situatë, përderisa nuk i kursen akuzat ndaj partisë në pushtet. Kemi një sinkronizim dhe një lidhje të mirë midis qeverisë, grupit parlamentar lëvizjes vendendotës dhe zyres rregullatore të energjisë për vendosmërinë e tyre për rritjen e çmimeve të energjisë elektrike. Nuk e pam të arsyeshme që të vazhdojmë me tutje të qëndrojmë në një seancë që ku tema tjera janë krejt të parancëshme në krahasim pra me këtë vendim skandalës. Tutja ju shpres se janë duke punuar për thirrjen e një seance me partitë tjera opozitare për të kërkuar nga ZRE anulimin e këtij vendimi. Së bashku edhe me grupe tjera parlamentare, opozitare në këtë rast, Lidhen Demokratike të Kosovës dhe Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, padyshim që do ta ftojmë një seancë të jashtëzakonshme me cilin do të kërkojmë të votohet një rezolut e cila i kërkon zyres rregullatore të energjisë elektrike të Kosovës ta anuloj këtë vendim skandalos për shtrejtimin e energjisë elektrike. Në të njëjtën linjë po qëndron edhe AK. Si subjekt politik do të bashkërendojmë me partitë opozitare për të thirrë një seancë të jashtëzakonshme në formë në mënyrë që ta ndalim ngritjen e çmimeve që është i padrejtë. Post Tahirit në këtë konferencë mori fjallën edhe deputeti Beg Berisha, i cili adresoj edhe çështjet e tjera. Ne jemi të shqetësuar edhe me sigurinë në vend, do të thotë krimi i të gjitha formave ka shënu ngritje, dhe më thonë më shumë të dhuna në familje, aksidentet në komunikacion, edhe krimet të tjera. Krejt këto reagime erdhen pas vendimit të ZRE-s për shtrejtimin e rrymës elektrike. Është mundu që kërështë vjenë, ishte kryeministja Radi.